Përshëndetje miq, këtë mbrëmje e nisim me një të ftuar shumë të veçantë, por nga titujt edhe studimet e saj do të më duhej një kohë gjatë të ndalesha e të shpjegoj atë çfarë ajo ka investuar në jetën e saj, edhe të shumë studentëve të rinj dhe jo vetëm. Do të jemi me studiuesen, autoren të Uta Toska, njëkohësisht pedagoge pranë departamentit të gjuhësisë në Fakultetin e Shkencave Humane, Universiteti Elbasanit Aleksandër Gjuvani. Unë ftoj me shumë kënaqësi të Uta, mirë se na erdhën në studio. Mirë se të gjeta nga. Ulu edhe rehatohu e ndjesim në shtëpinë tënde. Faleminderit. Është kjo që vazhdimisht u them të ftuarve të mi që të ndjehen si në shtëpinë e tyre. Shumë mirë. E në fakt unë do doja që këtë mbrëmje të prezantoja librin më të ri nga Teuta Toska, është ky libër që sapo është botuar, ju mund të keni në duar një kopje të librit që unë po e tregoj. Parashqeviq Jazi dhe viti i saj 1919. Të uroj shumë suksese për librin. Shumë faleminderit Elena. Duket një libër goxha me volum, po interesante do tjetë të lexojmë çfarë ka brenda këtij libri, një finalizim i bukur, besoj i vështirë apo edhe i gjatë. Libri është i vëllimshëm sepse ka dy njerëz brenda, është ajo, parashevia, domethënë gjërat që ajo ka shkruar, edhe pastaj jam dhe unë, sigurisht që kam komentuar, edhe kam bërë përgatitur materialet, hyrjen, studimin. Ishte shumë e rëndësishme që përpara se ne të kishim një jetë shkrim për parashevin, parashevi Qirjazin, do të kishim mundësi të njeshim me atë që ajo ka bërë, ka publikuar, ka shkruar. Sepse parashevia dhe Sevastia shpesh ngatrohen me njëra tjetrën, duke qenë shumë të lidhura bashkë ato, zbashku dhe me bashortin e Sevastis, Kristodako, por një kohë ata madje në Amerikë thrisnin edhe Trinia, sepse ishin gati një gjë bashkë ata punonin. Dhe për këtë arsye dukesh sikur parashivia ishte si nënhijen e çifti Dako. Mirë po, si rjedhoje studimeve, punës në arkiva edhe punës për një kohë gjatë, them të drejtën, sepse unë duke qenë angazhuar me Institutin për Studime Shqiptare dhe Protestante, ne kemi kohë që i kemi kushtuar këtyre figurave. Tashmë për Sevastin Qirjazin ka qenë një libër, një botim, ka qenë në Shqip jeta ime, biografi, autobiografia e saj. Për Gjerasim Qirjazin një biografi e shkruar nga John Kuarudi. Vjet profesor doktor Gjevat Loshi nxori monografin për Gjer Qirjazin, kështu që kishte mbetur radha më të vogla së familjes parashevis. Parashevis, sa kohë të dashur për këtë libër? Si të thash, unë kam vite që merre me familjen, po puna intensive për shkrimin e librit ka zgjatur një vit. Kur ne kemi promovuar vjet librin e Gjer Qirjazit, kryetari institutit për studime të trashëgimi kulturore në të shqiptarëve në Maqedoni, zoti Skënder Asani, na njoftoi që drejtori i institutit David Hosafluk, por dhe profesor Gjevatin edhe Johnin, që viti që do të vinte, pra 2020, ishte viti jubilar i parashevit Qirjazit. Ajo ka lindur në vitin 1880 dhe ka ndruar jetë në vitin 1970, pra si të themi, kemi një përvjetor të lindjes dhe një përvjetor të vdekjes. Pa. Në Maqedoni ky është viti i parashevit Qirjazit, është një ngjarje kulturore që ata e kanë regjistruar dhe në UNESCO. Kështu që ne në Shqipëri, instituti, se shqiptarët nuk e di se ministria apo universitetet nuk di sa janë kushtuar kësaj figure, ne si institut vendosëm që do të shkruanim një libër për parashevin, mund të caktua mua, edhe unë të them të drejtë në mënyrë intensive, edhe me këtë vit vështirë, me ndihmën e Zotit, të them të drejtën, jam falendëruese Zotit çdo ditë dhe për çdo faqe. Ja dolëm që do ta botonim këtë libër. E ke finalizuar. Ndërkohë që po ta dorëzoj ty librin. Faleminderit. Kujt ja ke dedikuar? Cili është target grupi që duhet ketë në duar këtë libër? Libri kur nisa ta shkruaj librin, të dy personat e rëndësishëm që le të themi kanë mbështetur gjerësisht për punën, doktor David Hosafluk që është presidenti, është drejtori i institutit, dhe redaktorja Ilsa Demo, që është një nga gazetarët e kulturës më të njohura në Shqipëri, më thanë që ti do të shkruash një libër për njerëzit, pra ti nuk do të shkruash një libër për studiuesit. Është ditur që materialet studimore shkojnë për një grup të ngushtë, do më thanë që kërkon, le të themi, një uri specifike, terminologji, edhe duke qenë se parashivia edhe Sevastia, familja Qirjaz është një familje dashur për shqiptarët. Domethënë pavarësisht se ndoshta shqiptarët mund mos e njohin në thellësi dhe në gjerësi punën e tyre, motrat janë shumë të dashura për shqiptarët dhe unë e dija këtë gjë. Domethënë që unë nuk mund të shkruaj dot një libër vetëm për një grup njerëzish, për studiosit. Unë duhet të shkruaj një libër për njerëzit, e thjesht. Dhe unë jam përpjekur vazhdimisht. Ndërsa librin ja kam kushtuar Dana Stakit,
Dana Stack ishte autorja që ja kushtoi gjithë jetën familjes Qiriazi dhe ajo e kurorzoi këtë punë me shkrimin e Jeta ime. Edhe nënësime dhe tezesime që janë dy gra shumë të rëndësishme për jetën time, nëna me cilën unë jetoj edhe hetoj për ditëshmërinë e saj dhe qëndrushmërinë e saj dhe mënyrën se si nëna tona i bëjnë gjërat në mënyrë të heshtur edhe me forcë qëndrushme dhe tezën time një intelektuale dhe ajo cilën e kam dashur edhe kam dashur të ndjek modelin e saj. Bukuroshe Baxhi quhet, po këtu e kam quajtur Loçi, se është emri me përkthjellje që i drejtoj. Pse duhet t'i japim Z figurës së Parashevi Qiriazit? Sepse siç të thash, në mendimin në kulturën popullore këto motra janë të dashura. Filmi mësojnë Toria ka bërë punën e vet, domethënë historia e Dafinës, personazhit Sevastisa e motra vogël që vjen aty dhe që është pak a shumë figura e parashevis. Nuk janë me saktësinë shkencore, por parafrohen me historinë, sepse dhe filmi, ju dini, është një ngjarje e një fiction, si mund të themi, një sajes. Por për parashevin, personalisht, kur unë kam mbaruar librin së shkruar, i kam thënë Elsës, unë nuk pas kam ditur asë gjë për të. Vërtet, ne nuk dim asë gjë për parashevin, ose të pak të publiku nuk di asë gjë për të. Parashevia pjesëmarrëse në Kongresin e Manastirit, jo sigurisht tek delegatët, por ka qenë atje. Ajo ka bërë një shërbim shumë të madh në Kongresin e Manastirit. Ajo ka bajtur shënime dhe ka hartuar dy raporte. Këto dy raporte kanë qenë tekste shumë të rëndësishme për atë që ne njohim sot për Kongresin. Pjesëmarrëse në Konferencën e Paqes të Paris, unë kam shkruar gjerësisht se çfarë ka bërë ajo atje, nuk dua që të zbuloj gjërat e fsheta të kësaj narrative që ajo i tregon vetë, sepse kam bajtur një ditar gjatë kohës që ka qenë Paris. Ditari ka filluar në janar dhe është mbyllur në 20 tetor, kur ajo është në bordin e anijes që kthehet nga Parisi për në New York. Përveç kësaj, punë e jashtëzakonshme gjatë këtyre 4 viteve që ajo qëndroi në Amerikë 1917, që fillon, ajo ka qenë më përpara, 1917, kur ajo boton yllin e mëngjesit dhe 1920 koha që ajo kthehet në Shqipëri. Dhe vërtet unë besoj që njerëzit publiku i gjerë, shqiptarët, veçanërisht pastaj edhe të krishterët, ka nevojë të njihen për këtë grua, për këtë ideologe të emancipimit, jo vetëm femror, por të emancipimit shoqërisë shqiptare. Si të zhdukur ndërsa ke hulumtuar edhe ke studiuar gjitha burimet, kur futesh në jetën një personi, çfarë emocionesh ke marrë? Ti di shumë gjëra rreth saj, rreth Parashevis. Unë kam shkruar këtë gjë në parathënie që do të një gjë e mistershme në momentin që ti studion për ditëshmërinë e dikujt që ka jetuar ose që ka jetuar 100 vjet përpara teje ose që ngjarja për cilën ti po e studion është 100 vjet përpara teje. Ti kupton që kufiri kohor nuk ekziston më, ky shekull nuk ekziston më. Ti je duke komunikuar me një person që në fakt ka ikur nga kjo jetë, por ti në fakt është me ty në atë moment, edhe ti dallon shumë gjëra të përbashkëta me atë person. Edhe sa herë që unë jam ndeshur me vështirësi për të kuptuar kush ka qenë ky person apo çfarë ka qenë kjo gjë që ka bërë, unë jam lutur. Edhe gjëja e çuditshme është që pas 20-30 minutash përgjigja ka ardhur. Edhe është pikërisht ky komunikimi i përhershëm, e kam quajtur unë, që ekziston mes njerëzve që nuk e di, them unë tani e dua figurën, këtë figurë sepse e kam njohur shumë jashtëzakonisht. Edhe them nga ana tjetër ajo ka dashur që zbulohet në këtë mënyrë. Pra është ky lloj komunikimi mistershëm mes, ku diun, atë që erdhi momenti për të zbuluar. Personi të studiuar dhe personi që e studion atë. Po. Në këtë libër na tregohet jeta e saj në vitin e largët 1919, cilësuar si një vit i rëndësishëm. Po. Pse? Është viti kur ajo merr pjesë në Konferencën e Paqes në Paris. Ajo është delegate përfaqësuese e partisë politike kombëtare, e themeluar nga Kristo Dako dhe Sevasti Qiriazi në Amerikë. Ajo duhet në fakt përfaqësues të partisë politike ishte Ismail Qemali i caktuar, edhe Mjal Grameno. Ismail Qemali vdes në mënyrë të papritur në janar të atij viti. Sevastia është e smur në këtë kohë, i shfaqet për herë të parë smundje në stomak, edhe njeriu që është prapa gjithçkaje, gati për të ndërmarr punët që dalin me njëherë për para, është Parashevia, edhe ajo niset në Paris. Ka nisur të mbaj shënime për këtë ngjarje, unë e shpjegoj sepse ajo ka mbajtur këtë ditar. Viti 1919 duket se është viti kulmor i jetës së Parashevi Qiriazi. Do më thënë, magnituda e tërmetit në jetën e saj ka arritur maksimalen, dhe pastaj pas kësaj periude, dhe 1920,
edhe jeta e saj dhe puna e saj në raport me publikun, domethënë me fillon edhe qetësohet. Edhe unë besoj që kjo periudhë kulmon edhe me veprimtarinë e saj publicistike, edhe me veprimtarinë e saj politike dhe prandaj edhe librin e kam ndarë në dy pjesë, në veprimin e saj politik që është kjo periudhë e Parisit, edhe në mendimin e saj politik që është periudha e këtyre 2-3 viteve që ajo ka qenë në Amerikë, edhe ku është shprehur gjërësisht për çështjet që lidhen kryesisht me arsimin, që ajo mendon se është gjëja më e rëndësishme për formimin e shtetit shqiptar. Po, pra ke konceptuar në dy pjesë, ke edhe një parathënie tek libri më sa pash? Libri ka një strukturë të tillë, ka një hyrje dhe ka një parathënie nga profesor doktor Valentina Duka, që është autoriteti i fushës në këtë, domethënë studimit të kësaj periudhe në historinë e Shqipërisë. Ajo është autore e dy teksteve. Sigurisht ka edhe figura tjera, historianë të tjerë që kanë shkruar për këtë periudhë, që është periudhë shumë e rëndësishme në themelimin e shtetit shqiptar edhe Konferenca e paqes veçanërisht është një ngjarje shumë e rëndësishme sepse në atë kohë shteti shqiptar ishte gati në zgrip, në shpërbërje, në rrezikun e shpërbërjes. Pra është parathonia e profesoreshës, është hyrja ime që shpjegoj strukturën e librit dhe pastaj vjen pjesa e parë që është veprimi, veprimtaria diplomatike me një pjesë studimore për ditarin dhe materialet që lidhen me ditarin, materialet që ne kemi zbuluar gjatë kohës që unë merresha me studimin e ditarit, artikuj që ajo i ka botuar në Chicago Tribune, edicioni që dilte në Paris. Edhe materialet të tjera që i ka botuar tek hylli i mëngjesit në Amerikë. Mm-hmm. Pjesa e dytë pastaj është mendimi politik, patriotik ose mendimi politik i parashqeveriazit që ajo ka shfaqur tek hylli i mëngjesit. Po, në fakt, unë do doja të veçoja një parathenje nga profesor doktor Valentina Duka, unë do doja të citoja disa nga fjalët që janë shkruar në këtë libër, jam e sigurt se do të ketë edhe vlerësime të tjera për këtë libër. Ditari Parashqeviq i Riazit, shkruan profesor doktor Valentina Duka, i lënë në dorë shkrim, letër këmbimi me të afërm, si dhe artikuj të ndryshëm, të botuar në shtypin e kohës, formojnë përmbajtjen e librit me temë Parashqeviq i Riazit dhe viti i saj 1919, përgatitur për botim nga studiuesja Teuta Toska. Libri në fjalë është frut i një pune hulumtuese të lavdërueshme të zonjës Toska në kuadër të Institutit për Studime Shqiptare dhe Protestante. Publikimi i ditarit e materialeve të tjera të Parashqeviq i Riazit është një ngjarje, thot Duka, e rëndësishme për historiografinë shqiptare sepse studiuesi tashmë fitoi një mundësi të re për të njohur konferencën e paqes të Parisit, si dhe çështje të tjera të lidhura me të, nga perspektiva e një prej intelektualeve më të shquar ora shqiptare të shekullit të 20. Duka cilëson se ky libër do të jetë gjithashtu një instrument i pazëvendësueshëm për ta përjetësuar edhe jetuar veprën e ndritur figurën e Parashqeviq i Riazit. Në fakt duket sikur historia nuk do t'ja di ose sot të rinjt nuk duan t'ja din më për historinë. Po çfarë gjurmë ka lënë Parashqeviq i Riazit që ne nuk i fshehim dot të uda? Unë kam shkruar këtë libër pikërisht edhe për të rinjt, se kjo ngjarjet e ditarit në fakt janë një histori shumë të bukur. Sepse takimet e përditshme që ja ka me personalitete aq të njohura, të cilat për cilat ne kemi folur, Gjergj Fishta, Mjal Grameno, Luq Gurakuqi, Luq Bumçi, Lef Nosi, takimet me ta, përshkrimet që ja bën ajo këtyre figurave, ngjarjet që kanë ndodhur, janë shumë bukura për t'u lexuar, them të drejtën, është një narrativ, është një histori që ajo tregon për jetën e vet. Edhe unë e kam shkruar që është hera e parë që një person dokumenton dhe ngjarjen, po dokumenton dhe veten. Pra kjo intelektuale e shquar përpara një shekulli ka bërë pikërisht këtë gjë të mrekullueshme, pra ka dokumentuar ngjarjen për që shumë e rëndësishme për shtetin shqiptar, për politikën me fqinjet, për marrëdhëniet diplomatike, për gjeopolitikën, por ka dokumentuar dhe veten brenda tyre ngjarjeve. Kështu që bëhet një lexim, një prozë interesante dhe e bukur pikërisht për të rinjt. Nga ana tjetër, unë besoj që mendimet që ajo shpreh në lidhje me arsimin, emancipimin e grave, emancipimin e shoqërisë, arsimimin, mënyrën se si një shoqëri mund të përmirësohet, mënyrën se si një i ri mund të ndryshoj jetën e vetë, unë e besoj që e bëjnë këtë grua edhe leximin e kësaj verpe, njohjen me mendimet e kësaj verpe, një ngjarje shumë të rëndësishme dhe të domosdoshme për të rinjt. Gjatë të gjitha studimeve dhe hulumtimeve tuaja, çfarë ke vërejtur për sa i përket besimit fetar të Parashqeviq i Riazit? Ne e dimë që familja e Qiriazve ishte familje protestante e njohur gjërësisht. Si ishte lidhja saj me krijuesin? Vëllai i saj Gjerasim Qiriazi është predikues i parë. Është themelusi i kishës sonë. Domethënë është
lëçitësi i parë, si mund të themi, dhe në gurin e varrit, ndoshta e besoj e keni dëgjuar që më në fund kemi varrezat protestante dhe shpëtimin e gurit varrit dhe eshtrave të varrezave protestante që u dëmtuan në manastir dhe tashmë janë në Strumicë. Në gurin e varrit Gjerasim Qeriasit është pikërisht vargu që dhe gjaku Jezu Krishtit na shpëton nga pastron nga çdo mëkat. Ndikimi që patën Gjerasim Qeriasit e familja e vet, domethënë Gjergji, Sevastia dhe edhe Parashivia, se për këtë jemi duke folur, ka qenë i madh dhe jashtëzakonshëm. Parashivia pati mundësinë që të rritej në një mjedis tashmë të krishterë. Ajo u shkollua në shkolla të krishtera, ajo u shkollua në Kolegjin e Femrave në Stamboll. Studio për letërsi dhe pastaj ajo bëri dhe master në Oberlin për edukimin e krishterë. Domethënë kur ne lexojmë këtë libër, pavarësisht se ky është një libër që veçanërisht pjesa e parë, duket sikur nuk ka një nënshtrat të krishterë, edhe pse Parashivia thotë që shkova në kishë etj etj, unë kam gjetur kishën se në të cilën kishë ka qenë ajo. Lexuesit do ta zbulojnë pastaj kur ajo ka qenë në Paris, që ka shkuar në kishë. Gjithashtu kur është në Anije, thotë që shkova në shërbes. Pra ajo flet për jetën e saj si besimtare me një natyrshmëri, sepse ajo ishte rritur, si thua, me një në një familje të tillë. Pjesa e dytë e librit ku ajo shkruan për mendimin e saj politik, koncepti i saj për arsimin, koncepti i saj për shoqërinë, koncepti i saj për transformimin e shoqërisë, është një koncept të themi të drejtën, një koncept i krishter. Domethënë deviza, parulla e yllit të mëngjesit që është për lartësimin dhe ndriçimin e popullit shqiptar, jo vetëm që lidhen me rilindjen kombëtare dhe me iluminizmin, por janë terma që unë e kam gjetur lidhen pikërisht me një pjesë të krishterimit i cili u kushtua pikërisht transformimit të shoqërive, pikërisht aty ku këta të krishterë ishin. Pra, këtë gjë unë besoj edhe lexuesi do ta kuptojë, Parashivia ka dashur transformimin e shoqërisë shqiptare përmes parimeve të krishtera. Sa herë që është cituar shkrimi i shenjtë, Bibla, kryesisht varianti Kristoforitit, unë e kam cituar në mënyrë që lexuesit do ta kuptojnë, edhe pse ajo thotë nuk e citon që thotë është Bibla, por vargjet biblike janë ato. Pse? Sepse ajo drejtohet një lexuesi të gjerë. Por ne dim, pasi ta kemi lexuar që ideologjia e saj apo botkuptimi i saj, ajo që rrjedh është një pikpamje e krishterë. Ajo mendon që këto parime do ta shëndoshin shoqërinë e re shqiptare, edhe beson për këtë. Lufton për këtë. Cila burimeve ju je referuar të këtë libër? Libri ka dy pjesë, në pjesën e parë puna ka qenë gjitha në arkiv, materialet janë botuar për herë të parë. Dokumenti ditarit që ka qenë i pa botuar, është rishkruar për meje, ditari gjendet në dy dorëshkrime, ose më mi gjendet në dorëshkrimin, me shkrimin në dorën e Parashivis në një fletore, atje është në mikrofilm, unë ta shikosh, nuk e kam marrë dot në original, sepse teksti nuk e merr dot në original tashmë se unë të dëmtohet nga koha. Dhe ka dhe një variant të dorëshkrimit të Parashivis, i shkruar nga Aleksandër Dako, nipi i saj, që të them të drejtën, edhe atij i kam kushtuar disa faqe të këtij libri, i cili ka meritën e jashtëzakonshme që ka punuar jashtëzakonisht për veçanërisht për babain e vet, Kristo Dakon, për nënën, Sevastin, edhe për teton e tij, me cilën ai është rritur, ajo ka rritur, ajo ka jetuar deri në fund me ta. Pra me Aleksandër Dakon. Edhe unë kam punuar dhe e kam krahasuar tekstin e Aleksandër Dakos me tekstin e Parashivit Qeriasit. Dhe nga ana tjetër duke qenë teksti i ditarit është pak në formën e një agjende, domethënë ajo përshkruan me intensitet ditën e saj sepse kanë qenë një ditë intensive. Sepse përveç se ajo ka shkruar ditar, ka mbajtur dhe letërkëmbim me Dakot në Amerikë, me Sevastin dhe me Kriston, jo vetëm si familjar, po dhe si antarët e partisë, sepse ajo është delegata e partisë. Dhe unë kam gjetur letrat, sigurisht letrat e fondit Dakos edhe të fondit saj, para Qeriasit, ka marrë gati 220 flet dokumentacion letërkëmbim dhe i kam renditur në mënyrë kronologjike dhe kam pasuruar në komente poshtë edhe me tekstin e letrave të pabotuara sigurisht para Arshivit Qeriasit. Historianët i kanë ditur, por tashmë ato janë pjesë e lexuesit. Por ka qenë vështirë për të zbardhur këto materiale? Vështirësit kanë qenë koha që do të ishe intensive. Së dyti, vështirësia e fillimit sa të kuptoja kaligrafin e Parashivis, edhe pastaj duke punuar vazhdimisht me një person të fillon dhe njef atë, si që ndodhë me... Dhe pastaj vështirësia e pandemis,
sepse puna në arkiv, falenderoj shumë dhe vajzat e sallës studimit i kanë falendëruar. Po, e kuptueshme. Në libër, por ka qenë vështirë me maskë, me doreza, me domethënë me kushtet e kësaj vape të madhe pa kondicioner, por ishte mirë i Zotit, edhe ka qenë dhe një kënaqësi e madhe. Më ka pëlqyer diçka në parathënie që kisha kohë ta lexoja që Parashevi Qiriazi, kjo grua u harrua për vite të tëra, por dikush u kujtua për të, pasi ishte 80 sa vjeçe. Po. Që nga vitin 1946, kur pushteti popullor i asaj kohë, regjimi komunist, pushteti i ri, konfiskoi gjithçka familjes, ato fillimisht u detyruan të jetojnë në një garazh, në një kotec, afër shkollës edhe afër shtëpisë të tyre, edhe pastaj u detyruan që edhe aty i përzun. Edhe pastaj ata kanë jetuar për një kohë tek kuzhinjerja e shkollës, Vlonja Ruki e Tafa, edhe pastaj më vonë tek familja Aleksandër Dakos. Që nga 1946 deri në vitin 57, pastaj në 68-ën, kjo grua ishte harruar plotësisht. Pa. Edhe unë kam ndier këtë dhimbje, të them të drejtën, dhe kam thënë si mund të ketë jetuar ky njeri gjatë gjithë kësaj kohe, e harruar plotësisht, një njeri që kishte dhënë gjithçka për vendin e vet. Gjithçka, Ela. Pasurinë, kursimet e saj, energjinë fizike, mundin e saj, ëndrat e saj, jetën e saj, ajo nuk u martua. Edhe ja kushtoi familjes, por ja kushtoi Shqipërisë. Po. Nëse lexoni ditarin, ju do të kuptoni që ajo me nipin e saj, Dimitër Trajanin, është konfliktuar disa herë, pikërisht sepse Dimitrin ajo e mendonte që nuk po i shërbente çështjes shqiptare. E pikërisht për nga ky vend ajo ju mor gjithçka. Domethënë ata, unë kam shkruar këtu, i krijuar një vdekje, ndërsa ajo ishte gjallë. Pastaj kishte një mik, miku i familjes, zoti Skënder Luarasi, një trim, të them të drejtën, a i shkroj për herë të parë për këto gra, për familjen, për Gjerasimin dhe për këto dy gra. Dhe pastaj a i viziton të shpesh, Parashevin, sepse së pas të javdiq herët. Dhe a i ka jetuar dhe vetëm pa motrën e saj, sepse nuk ndahej. Dhe pastaj në vitin 1968, unë pikërisht rëfimin e librit e njës pikërisht me këtë periudh, kur ishte edhe 50 vjetori i Kongresit të Manastirit, me sa më kujtohet, po. Edhe e thirën, e morë një dëshmi. Kështë pasur edhe një dëshmi tjetër më përpara, një libër të Petraq Pepos, Kujtimet Grave Veterane, aty shfaqet edhe një fotografi e Parashevis, e lodhur, e plakur. Por e thirën, kujtuan? E thirën, i regjistruar një dëshmi, ka një dëshmi për këtë në arkivën e shtetit, edhe pastaj thuhet që në atë kur e thirën, dhe ishte dëshmitarja fundit e kësaj ngjarje, e Kongresit Manastirit, dhe thuhet që kur Parashevia ka shkuar atje, në moshën 88 vjeçare, edhe këndoi himnin e alfabetit. Këtë himn të mrekullueshëm që unë nuk besoj se kanë një shqiptar që nuk e di. Ndërkohë një vit më mbrapa, që ishte edhe përvjetori i Konferencës Paqes, 50 vjetori i Konferencës Paqes do të ishte. Pra ka qenë 60 vjetori i Kongresit Manastirit, më falni, dhe do të ishte 50 vjetori i Konferencës, pa nuk u kujtua njëri për të. Dhe në vdekje pastaj Victoria Dako, për të cilën e kam falendëruar, mbesa e saj, vajza Aleksandrit, kur ajo vdiqe lajmërua dhe ajo erdi nga Tepelena ku ishte e internuar, edhe gjeti gjallë tetën e saj të dashur, edhe në ato kohë kur Parashevia vdiqë, si është normale në Shqipëri, vdis të duaj kemi një shprehje, nuk di nëse e njihni ju këtë shprehje, kur dikush vdes në Shqipëri, shqirohet një dashuri e madhe për njerëzit. Sa janë gjallë, harrohen edhe ja kështu harrohen plotësisht edhe i bëjnë që i vdekur i pakallur. Kështu është, kështu e kam përdorur edhe këtë shprehje, sepse e kam ndier dhimbjen që mund të ketë ndier Parashevia. Unë besoj që ky libër është një pasuri tjetër për Institutin për Studime Shqiptare dhe Protestante. Jo vetëm për Institutin. Sepse jo vetëm. Po duhet të ndalem edhe te kjo pjesë, duke qenë se veprimtaria e këtij instituti është zgjeruar shumë libra të nxjerrë për botim. Po. Ata që janë të interesuar për këtë libër, ku mund ta gjejnë të uta? Libri është në qendrën Stefan, do të jetë premten, domethënë bie që ka dalë të premten. Po. Edhe janë kopjet e para tashmë atje, unë kam marr kopjet se nuk më durohej derisa ta kisha.
Kam marrë 7 kopjet e para dhe ja kam dhuruar një nënës, një tezës, një Elsa Demos. Do të doja t'ja kisha dërguar një David Hosaflukut, po ai është në Amerikë. Ai mezi pret që ta shikoj librin, unë jam shumë mirënjohës e Davidit, ai ka qenë recensent historik, por dhe redaktor gjysor, sepse tashmë Davidi e një shqipe në shkruar në mënyrë të mrekullueshme, por dhe atë të folur. Edhe kam dhe këtë tekstin në dorë dhe një tekst t'ja dërgova kolegës time që mezi po e priste, një historiane. Desha them këtë gjë, libri, edhe unë nuk jam historiane, të them të drejtën, edhe pse këti viti unë jam kushtuar dhe them se jam ekspertet tashmë 1919-ës. Dhe vitin 1919 unë e kam përdorë pikërisht këtu në Kopertinë, sepse... E ke cilësuar. E kam cilësuar duke ju referuar një vepër bestseller të Margaret Macmillan. Ajo quhet Paris 1919, viti që ndryshoi botën. Edhe ajo e thot se viti 1919 ka ndryshuar rendin botëror, u themelua një rend tjetër. Dhe prandaj dhe 1919 aktu i referohet pikërisht kësaj gjëje. Margaret Macmillan dhe unë, historianet e njohin shumë mirë këtë tekst, është i përkthyer në shqipe. Dhe David Hosafloku i shkoi pikërisht zonjës Macmillan. Ajo nuk e dinte që kishte pasur një delegate shqiptare, një delegate femër, domethënë konferencën e paqes, se kjo është e mrekullueshme, ne la them të drejtën. Ne mendonim që ishte e vetmja, por në fakt kishte pasur edhe këshilltare në staf, por nga vendet e Ballkanit ka qenë e vetmja femër. Edhe kjo tregon pikërisht siç e thotë Nikol Ivanaj, ishte edhe një shenjë për t'i treguar kombeve evropiane se në ç'nivel kishte arritur populli shqiptar. Në fakt ishte një shenjë për t'i treguar që tashmë shqiptarët kishin arritur në këtë nivel të emancipimit, që të sillnin një grua të tillë me këtë nivel të tillë intelektual, edhe me këtë pjekuri të madhe të nivelit politik edhe intelektual. Unë dua të të falenderoj për punën e shkëlqyer hulumtuese që ke bërë për botimin e këtij libri, pse jo për ta lexuar të gjithë. Unë kam shumë interes vërtet ta lexoj këtë libër deri. Unë do të jap një këshill lexuesit, ta marrin me ngjë leximin. Pjesa e parë lexohet shpejt, mirë, sepse është një narrativ e bukur, ndërsa pjesa e dytë kërkon një lexues dhe një lexim pak më të ngjeshëm për të përtypur idetë të thella të saj. Po. Për arsimin, për shoqërinë, për politikën, për kulturën. Po, ka dhe shumë data, shumë momente historike. Pjesa e parë, po. Po, tek pjesa e parë. Vërtet shumë suksese. Shumë faleminderit, Anela. Shumë suksese edhe ne presim për një tjetër projekt në vazhdim, pse jo një tjetër botim. Botime kërkojnë kohë, besoj që nga instituti do të kemi botim tjetër. Presim të botohet Krestomacia e Gjerasim dhe Gjerqiriazit. Dhe që janë, është një tekst shumë i rëndësishëm, tekstet të cilat Gjerasimi i pati lënë edhe që vllai i dashur Gjerqiriazi botoi së bashku me përkthimet, domethënë skeçe, poezi. Besoj që është në radhë tani dhe Krestomaci 1 dhe Krestomaci 2. Shumë suksese, për herë do të jeni të mirë pritur. Faleminderit, Anela. Rikthehemi pas pak në programin Familja 7. Qëndroni me ne.